të çështje. Edhe për gjatë ditëve të fundit, edhe që në kryeterës. Përshëndetje, mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Çfarë po ndodh Grigels? Kemi parasysh atë letër që e ka dërguar diku të dielën për gjatë dielës. Është letra e dytë e nisur nga Arjet e Bazelit në drejtim të qeverisë dhe të gjitha institucioneve të shtetit shqiptar, ku i kërkon qeverisë të ofrojë transparencë. Është një letër e cila përveç detajeve teknike që Rjeti Bazelit i njeh shumë mirë, është gati e në të njëjtat kërkese që Partia Demokratike ka kërkuar. Që në kryeterës, që me zbulimin e skandalit nga Rjeti Bazelit, kemi kërkuar transparencë për një çështje kaq të ndjeshme, për një çështje që lidhet me shëndetin e qytetarëve, lidhet me tokën tonë, me trojet tona, çfarë po ndodh me këto mbetje, ku janë përpunuar. Përveç faktit që lidhet me një krim të madh, që vesh Shqipërinë në qendër të një trafiku ndërkombëtar të mbetjeve të rrezikshme. Por pa hyrë në këtë kontekst, që dhe për këtë duhet kishte shumë sqarime nga krahu i qeverisë, pasi janë të lidhur të paktën 4 institucione shumë të rëndësishme, dhe nuk e besoj dhe nuk ka asnjë mundësi që të kalojnë në të 4 institucionet pa umvëre, dhe ndërkohë një organizatë që është një organizatë jo fitimpruse, nëpërmjet një burimi, në mënyrë operative, siguron informacionin që nga porti i Durrësit në mënyrë të përsëritur pas ka ndodhur transport i mbetjeve të rrezikshme të padeklaruara. Tani duhet kuptojnë që këto mbetje të rrezikshme mund të trajtohen dhe ka mënyra se si drejtohen, por që këto trajtohen duhen deklaruar dhe pa diskutim ka kosto shumë të larta. Ku vendet e Bashkimit Evropian, si pasojë e këtyre kostove, gjejnë forma të ndryshme për t'i përpunuar. Tani unë nuk e di nëse këto mbetje dhe nuk jam i bindur që nëse këto mbetje prodhohen nga industria vendese. Pavarësisht se kemi vënë një qëndrim të qeverisë për të kaluar fajin tek operatorët privat. Por edhe nëse do të ishte kështu, është përgjegjësia e qeverisë, e institucioneve përkatëse, e ministrës kumbaro që ka licencuar kompanitë e transportit apo të përpunimit për të mbajtur një regjistër të veçantë që ku ndodhen këto mbetje, çfarë ndodh, sa dalin, a u ekzekutuan, si dhe për të ushtruar kontrollet e tyre. Por kjo nuk ka ndodhur. Dhe përveç se nuk ka ndodhur kjo, ka ndodhur që të deklarohen mbetjet me një kod tjetër doganor që i përket një mbetjeve e cila nuk trajtohet si e rrezikshme. Kështu që këtu, si pasojë e sinjalizimit nga Arjeti Bazelit, ne jemi munduar të ngrem zërin dhe të flasim për këtë çështje. Qoftë dhe i gabuar informacioni i Arjeti Bazelit, duhet ta ngrem zërin aq shumë ne si politikan, si politik bërës, organizatat jo fitimpruse, po edhe ju si gazetar, për të vetëm në fakt që duhet të bëjmë aq të madhe sa mos i vejë në mendje askujt në këtë qeveri, e cila është e përfshirë gjithmonë në çdo mandat vetë, ka një rjetë të caktuar trafiqesh. Po, kjo është e rrezikshme. Dhe kjo është shumë e rrezikshme për të paktën për banorët e këtij vendi, të paktën për shqiptarët që po jetojnë, për fëmijët tanë, sepse këto mbetje, të hedhura dhe të patrajtuar në mënyrën e dur, futen në ekosistem, nëpërmjet lumenjve, nëpërmjet detit, nëpërmjet tokës, lidhen me produktet që ne do të ushqemi, lidhen me ajrin të cilin ne marrim. Kështu që është shumë